Për të ardhur tek pro-serbizmi im, unë jam më shumë se kaq. Jam vllau I Vuçiçit. Ju e dini këtë dhe e keni bër kështu status timin që unë jam vllau I tij. Por për te I kësaj, unë dua të them këtë që këndvështrimi im është se ne nuk na duhet një Serbi e radikalizuar aq më tepër në kontekstin e sotëm. Dhe ne na duhet bëjmë çmos që të rrisim të gjitha ato mundësi që e integrojnë këtë pjesë të Europës, që jo parësye është dhe pjesa më e pravambetur historikisht,